Ok, vëzar. Ku është shpjegu një? E ki për detyr. Me jam shpjegu, do më thonë, një diçka se qka është. Po pa i përdor fjallet kyqe bashkë që të regojnë se qka është. E ta është fjalla e parë që e nga kjo. Na nuk dojnë me e të regu, do më thonë. Edhe publiko kështër po abit e ne me të regu. Se kene shef ka një erë mu abit. Hajde. Shush me aljef krytë më kësaj. Qa, qush kemi ju të regu qka është? A bojnë me bo pytje na? Po, a mojmë na me bo pytje, për shamla, o fjallia është, folja është. Po, mundëni me bo pytje lirësht. A i ko 4 kom, a i ko... Vesh mos jau këte shpinë në këtë, ne? Se... 4 kom pom. Oke, po, dhe më thonë është kosh. 2 për para, 2 për mra, pa kuptohet. Oke, a është kosh? Kosh. Po. Oke, po. S'ke shumë me sigur të në qëta... Po, po këshyra të ja ka fjallë që s'gëzën mi përdorë. Aha, oke. Po? Ti e me ako lesh? Do këtë si ljo pak. Do këtë si ljo pak. Rënë si ljo pak. Ama nuk është ljo pak. Hasë si ljo pak. Oke. Bërën. Nështë të nështë të pinë si ljo pak. Veq që nuk jeton. Si ljo pak. Aha, nuk jeton. Dhe produkti nuk në asilë si ljo pak. Oke, oke. A është këse mitologjika? Jo. Existon. Sigur të ki, është njëri nuk është. Nuk, oke. është egzistuse edhe jeton shumë ma largë prej kontinenteve që na i kemi. Shumë. Kopshtë zoologjike që përnë gjanë. Artan, që përta mërmandja? Ma largë si kontinente që e vina. Në kontinente të nëzehta. Shumë të nëzehta jeton. Jeton. A, oke, oke, oke. Gjirafa? Jo. Për ndryshe ka të vesh në pijame. Bravo! Kam zëj. Kanguri? Kam zëj, jo, zebra. Bravo! Zebra. Zebra. Pijama, kam zëj, zebra. Okej, është edhe një, bizar. Edhe një të eki. Kredi kemi ka dy. Dikush e ka 2-3 milion. Na vesh dy. Ta prej dore. Hajde, ta shvojmë që është dyta. Okej. Që kjo shumë e mirë që kjo e fundit. Qito se ku përdojë kur në kërë. Se ki përdojë në kërë, kur? Kërë. Aaaa... Ju pëngon? Në pëngon. Në pëngon? Ta shti këta... Ajde, ajde, shvëtëzo fjallë të tjera. Në shumë se në pëngon. Hope dritar jam, pshelje dritar jam. Pshelje se për moja. Bol mu. Aaa, oke, oke. Unë e pëndi, po. Cigoria të shkëm? Jo. Shoqja cigores? Kësë se përdorë, kësë se përdorë. Së përdorë kam përdorë. Kësë se përdorë. A për diritore, për diritore. A është një sandë që unë nuk përdorë kur e në kërë themin. E në kërë themin. A është... Da shumë të dorë nuk me ljumit të këta. A është ka rëmullake, ka format ndryshme. A, oke, oke, di. Oke, pidi. Hajde. Fajta të që pidi, që së kam rëmullake. Ta Falemderit shumë Bizar. Falemderit. Kush është i dyti me radh? Unë e pishesha. Kush është i dyti me radh, Dea? Po del këtu, del këtu mastene. Kush do që është? Florent, hajde. Bizar, ndroje venin. Kinderin. Hajde. Ta shohim se çka na thon. Vesh mundohem me najt pak si pjertas për pjertas? Çështu, a kështu? Jo, çështu. Çështu. Okej. Po çka të kanë ditë? Falemderit. Hajde ta shohim se çka kemi me zbulju. Ama fjallë e fundit është... Ne... Okej, po dhe... Po dhe po zgudzën mi përdur, do më thonë qëto tri fjallët posht, sepse... Okej. Se mu kujtu një... A dhe mu kujtu bashkë janë, bashkë aty janë përndur. Okej. Okej, është pajisi e shtëpia, okej? Mu kujtu... Jo, e... Fjallë e dytë... Po. Më mirë thash, pajisi e shtëpia, okej? Fjallë e dytë... Në ima bazi. Maria? Jo, më së është pajisje, what the... Bash, jo është... A ka qynga? Jo, seksizm, ha? A ka qynga? E ka një loj qyngi, e ka një loj qyngi. E ka një loj qyngi. Pajisje është pjake, ne ima bozi. Telebingo. Telebingo. A i ha. Filce. Lavatrice? Filce, bravo, bravo. Bravo, Mjërën. Shkojmë të e dyta. Keni fituar, hajde shkojmë të e dyta. A fill gruja jote, e? Si me fshis. Po dhe po, e qartë. Horë më prendë. A shrojmë të dyten. A petë njejta. Pa isi elektrike, ne ima bazë. A petë ta? Jo, këtë thë mirë, ja.
Sështë pajisit mirë nga. Oh, okej. Okay. Aha. Fjallë më dhinë. Okej, pajisit. Ashtë pjo, okej. E moqme, po jo shumë shumë e moqme. Edhe shahirat e vjetër. Nga ma fanë. Jo, thash jo shumë e vjetër. Dosja hë, dosja hë. Dosja hë, disha, po. Smeli, po smeli, po i smeli ka dhe, po, që ajo është. Se ja huqa për... Shumë mirë, shumë mirë të tregu. E vjetër, po jo shumë e vjetër. E vjetër, po. E vjetër, po menoj na, vone ke na hek prej përdorimit. Po, këtu bajegi ka najt, bajegi këtu ka najt. Si me thonë, Vidal, kafetat? Jo, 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 ofër, ofër, ofër. Cilin vetë mërekin a hekna, nështë a... Kasetofon? Bravo! Kasetofon, kasetofon. Kasetofon, që do se hë, se i ka një qizu atë. Kasetofon, falim dire shumë, Florent. Me knaci, me knaci. Pojmë të artoni. Pra, dhe vërën ti. Kjo e rritja? A, këtë të dorim shumë. Ajde. Me ramë të i bojmë, po. Si familja moderne, që të e kam pas një partipi që i ndrojshin ullësët. Shka bune të sëtë? Hajde, për hajër! është Nissan. Katër orë, së është? Së e madhë? Nuk pijet, për shumë. Okay. Nuk pijet. Shpi e përdorim shpesh. Nissan që nuk... Ka i herë... Këto dimen i ftof të përdorim për... Antifriz. Mirit temperaturën. Antifriz. Ku dalim pi bajes, për shumë. Antifriz dhe? Aje... Dishka që së përdor visari. Visari së përdor. Për shkërëm i fshi flokt, ose fenit. Fenit, da. A, fen! Lase për flokt. Zgjimit e nëzët, me ta. Po, zgjimit e nëzët. Edhone, edhone nëzët. Pelim dire, të shkojmë të e dyta që apo në thot. Nëzët, së është i vogit. Aha. Aha. Dhe nesër këna me. Veç s'ka mu bazu prej asaj qa falja ma herët, a pëtën që keni? Êshtë Nissan. I gotë. Mamër. Shukur e jo mori i vëtësimin dhe së vejnë. Au. Okej. Edhe... Bjeton. I ka 4 komë. Besa nërës ata 5 ka herë. Edhe... Nuk është i kontinentit tonë. Okej. Nuk mund t'am i gazu kontinentin. A, me t'jom e folë dhe në fond ta? A, folë dhe. A, okej, dhe fond dhe. Se bre gjithë, e? Uke i gazojnë, uke i gazojnë. Jo, jo. E, 5 kom, 5 kom. 5 kom, se ta, se puna e rëndë. 5 kom, edhe lepër me 5 kom dhe një. Feqkën. Që t'ja vëzhë. Shumë falim dhe dhe tërta. Da është përshkojmë të Dafina. Dafina, Dafina Byty që më në e këndu një këngë, edhe po këthejemi në studio për sëri, për të vazhduar me lojrat.